Sekretari Amerikan i Shtetit Mike Pompeo, menjëherë pasi mori vot besimin, ka arritur në Bruksel për bisedime me aleatët e NATO-s për agresionin rus në Europë. Vizita e tij realizohet vetëm një ditë pasi ai u zgjodh në pozitën e kryediplomatit amerikan. Ish drejtori i CIA-s Pompeo konsiderohet njëri besnik i presidentit, me të cilin ndajm pikpamje të ngjashme. Edhe para konfirmimit të tij në postin e sekretarit të shtetit, Pompeo ishte i përfshirë në diplomaci, edhe pse kjo do të jetë takimi i parë si kryediplomat amerikan me homologët e tij në Europë. Ministrat e NATO-s do të takohen përpara samitit të liderëve që pritet të mbahet në Korrik. Një zyrtar i Departamentit Amerikan të Shtetit ka thënë se takimi do të ketë në fokus atë që ai e përshkruajti si agresioni rus në Ukrainë, Gjeorgji dhe Siri, si dhe për planet për të rritur sigurinë përgjatë kufirit jugor të Europës. Pompeo pritet që të bëjë presion anëtarëve të aleancës që të rrisin buxhetin e tyre për ushtrinë dhe të arrijnë objektivin që 2% e ekonomisë ta shpenzojnë në mbrojtje deri në vitin 2024. Pas takimit të NATO, Departamenti Amerikan i Shtetit ka njoftuar se Pompeo do të vizitojë gjatë fundjavës Arabinë Saudite, Jordaninë dhe Izraelin, ndërkohë që shtëpia e Bardh ka publikuar fotot e Pompeos në rolin e kreut të CIA-s gjatë takimit të shumë përfolur me Kim Jong-un.